Shikoj, nuk është film kjo luftë. O, ka qënë të kundra Serbis në një moment të caktuar, në të gjithë opinionin publik këtu ndihet që një farë mia kulpa për këtë gjë që ju shkaktua Serbis për traumat të cilat... Po, s'ka fare lidhje me atë, për traumat që i kanë shkaktuar e kanë paguar. Për traumat që kanë shkaktuar e kanë dhënë parat, i kanë dhënë edhe Amerikanët pas luftës, edhe Evropianët i kanë dhënë dëshpërblim Serbis për traumat që i kanë shkaktuar për bombardimet që i kanë bërë. Kanë mbaruar ajo. Tashmë, nuk jemi. Kjo duhet parë në aspektin. NATO po bën një veprim të zgjuar, po jep armatime perëndimore. Duke dhënë armatime perëndimore do të mbetet gjithkohës e varur nga NATO. Ato armat, ato gjithë ato avion që kërkoni ju kanë pjesë ndërimi. O zoj, nuk është video game lufta dhe ushtria nuk është video game. Më fal të kanë ngelur vetëm në dorë të këtyre. Më fal, ti pak enigën e ka. Po fal, shiko, të flasim me radhë. Ja ka marr armatimet mjaftueshme ushtria... edhe nga Kina, siç u tha. Jo, jo, nga Kina ka marr vetëm një sistem raketor. Duhet të merrte 3, ka marr vetëm një. Nuk i ka marr të tjerët. Dhe atë një kanë kaluar qiejt e Evropës për të ardhur nga Kina me leje të NATO-s. Pra asnjë avion kinez nuk ka mundur të hyjë në hapësirën ajrore të NATO-s pa lejen e NATO-s.